teksa aeroporti ndërkombëtar i Vlorës pritet të përfundojë ndërtimin në fund të vitit 2024. Alp Control është në kërkim të një konsulenti që do kryejë zgjerimin dhe rikonfigurimin e sistemit ekzistues të ATM-s për mbështetjen e shërbimeve të kontrollit të trafikut ajror. Ky dikaster ka hapur tenderin mbi kufirin e lartë monetar me vlerë 274 milion lek, që përfshin furnizimin, instalimin dhe vënjen në punë të sektorit të ri të kontrollit të trafikut ajror në aeroportin e Vlorës. Sipas dokumenteve të tenderit, sektori i ri do jetë me kapacitete identike si aeroporti ndërkombëtar i Tiranës, që aktualisht ka 7 konsula për pozicionet e punës së kontrollorëve, nga të cilat 4 shërbejnë për operacionet gjatë rrugës, një për operacionet e forcave ajrore shqiptare dhe dy të tjera si pozicione rezervë në rast të dështimeve. Ndërkaq, konsulenti që do fitojë tenderin do duhet të ofrojë dhe trajnime për funksionimin e sistemit të ri dhe në sallën e kontrollit të kullës së aeroportit të Vlorës. Punimet për aeroportin e Vlorës nisën në fund të vitit 2021, ndërkohë që sipas dokumenteve të tenderit, pista parashikohet të ketë një gjatësi prej 3200 metra dhe gjerësi 45 metra. Ky aeroport po ndërtohet përmes një kontrate të partneritetit publik-privat, që zotërohet në masën 98% nga kompania MAPCO Construction, ndërsa 2% e aksioneve mbahen nga kompania A2 Group. Kozgjatja e kontratës është 35 vjet.